ka shumë tifoz kjo lojë, dhe cili është emri i lojës? Të Banjori. E di, sepse gjithmonë më shkruani dhe na shkruani në rrjetet tona sociale që asa na pëlqen loja e Banjorit dhe gjithmonë ne luajmë atë dhe gjejmë identitetet, por ata që vinë këtu thonë, nuk është e njëjta gjë ajo që duket në ekran se kur vjen këtu ka emocione të tjera. Nuk e di nëse do të jetë e njëjta gjë për konkurrentët që na kanë ardhur sot, më lejoni të takoj Alba Bardhi. Alba, përshëndetje. Përshëndetje. Si e? Si jeni? Mirë. Është shumë e vërtetë ajo që sapo them. Vërtet? Është shumë. Po pse s'ka filluar akoma? Po. Tani unë besoj që fillimi është emocional, pastaj do do më thuash hik se ngele këtu. Jo, pa merak. Alba është 37 vjeç, është e martuar, ka dy fëmijë, 15 dhe 12 vjeç. Ka studiuar sociologji, aktualisht punon në një kompani private në fushën e telekomunikacionit. Po. Bukur. Ne kemi tet identitete sot. Kemi tet të Banjorit. Je ndjek këtë lojë apo jo? Po, patjetër. Na shpjegoj gjithmonë. Nga shpjegojnë gjithmonë. I gjej gjithmonë, kam intuit. Po. I kemi me shpinë, nuk i shohim, por do të jemi me identitetet e tyre. Dhe sot, në lojën të Banjorit, në ka ardhur një piktor apo një piktore, dikush tjetër kërcen muzikë latine, kemi një bletritës apo bletritëse, dikush është ekspert apo ekspert e kafeje, një tjetër i bie klarinetës, kemi një trajner apo trajnere boksi, dikush këndon këngë popullore, dhe në fund, dikush që pëlqen filmat horror. Tu mund kem pak vështirësi, se nuk para i kam që vet filmat horror, kështu që nuk mund dik do të intuitën kush nga këta mund t'i pëlqej. Shiko, nuk i ditë asnjëherë, të shohim portretet e tyre. Patjetër. I ftojmë të Banjorit të kthehen nga ne. Ja ku janë. Dhe gjithmonë kemi dikë të njohur mes të Banjorëve tanë. Pa tjetër, gazetarja e mirë njohur e sportit, Enkeleda Zeko. Enkeleda, përshëndetje Enkeleda. Përshëndetje, mirëse ju gjeta. 22 vite gazetare, Enkeleda. Për që të lidhë me sportin, mund të më thuash pak? Më lidh pasioni që kam për sportin e notit, por më lidh pasioni me gazetarin, më lidh pasioni me televizionin, dhe natyrisht këto mjaftojnë për të drejtuar dhe për të qenë gazetare një programi sportiv Fair Play, siç është ai imi. Ja, autore dhe producente. Faleminderit. Bukur. Dhe e ke leta më thuaj pak, sporti që ty të tërheq më shumë? Sporti notit më pëlqen më shumë, e praktikoj vetëm gjatë verës, kuptohet, jo gjatë dimrit, por bëj shumë sport gjatë vitit me programin tim, kështu që mjafton për të mbajtur dhe trupin në formë. Okej, faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit juve. Atëre, e dashur, të kujtoj që kemi 5 ndihma, 2 takime nga afër dhe mund të të ndihmojnë, nuk diku mund të ndihmojnë, por tek bletritja apo bletritja mund të ndihmojë, për shembull. Nuk di të ke trajneri apo trajneri e boksit. Jo, kam frikë t'i afroj. Okej. Por, ato ndihmat që të ndihmojnë dhe më shumë janë 3 ndihmat me 3 të dhënat. Njëra prej tyre lidhet me identitetin e të Banjorit që do të vijë, që do të na tregoj emrin dhe moshën. Dakord? Patjetër. Okej. I duam parat. I duam. Atëre, pasaportat e tyre mbajnë 200, 300, 500, 700, 800, 1000, 2500 dhe 4000 euro. Ku mes tyre ka dhe dy të Banjora? Po, gjithsesi unë mendoj që parat i duam të gjithë. Po. Po ky sido që të vej puna, po e bëj parantezë se sido që të vej paktën mos. Po e bëj parantezë që kjo është një eksperiencë dhe një kujtim shumë i bukur për mua. Ne jam shumë i lumtur. Pastaj po fituam. Po pse jo? Dhe në fund fare, momenti më kulminant është i afërmi apo e afërmi a misteriozi që në rastin e sotëm është. Përshëndetje. E afërmi. E afërmja misterioze. Kemi koteri në fund. Fillojmë njërë nga loja. Të gjithë presin të shojmë se zhëtë bëhet sot. Dhe vjeni Banjori me numërin 1. Mirë se vjen.
Ju lutem prezentoni. Përshëndetje, un jam Petrit Kuçi, 19 vjeç, vi nga qyteti Elbasanit. Petriti 19 vjeç nga qyteti Elbasanit. Un duhet ta gjej sepse mamin e kam nga Elbasani. Okej. Kështu që duhet atëre. Petriti Victor... mund të jetë kushdo mund të jenë të gjitha këto. Në kuptimin që dhe piktor ka një mosh që mund të zhvilloj talentin e ti. Mendon që këtë piktur ta këtë bërë Petriti? Edhe mundet. Edhe mundet, pa tjetër që mundet. Mund të kërcej muzikë latine sepse është shumë i ri dhe shoh që nuk po rika në një vend. Nuk e rihet në një vend. Mund të jetë. Blet rites nuk besoj, është shumë i vogël dhe qyteti Elbasanit patjetër që ka blet rites, por besoj se të rinjtë e sotëm nuk besoj se duhet ta kenë me shumë dëshirë dhe pasion këtë gjë. Ekspert kafeje? Po, pa tjetër dhe ekspert kafeje mund tjetë. Unë dikur kam qenë dhe vetë ekspert e kafeje. Sepse kemi pasur një restorant edhe kafe në bëja shumë të mirë. Se e shioja vetë dhe kush e shion vetë e bëndë dhe vetë shumë të mirë. Okej, okay. Ne dashme kemi kafe në Kovim, kafe në italiane që e keni të zgjede. E kur të shofë që e pia tje, dhe pësi së pëftoj. Po ma bëni një kafe Kovim, please. Asistentët dhe t'ja sjelim. Falim derit. I bje klarinetës. Tashi, publiku thot jo, po unë mendoj që mund të jetë e vërtet, sepse në lagjet e Elbasanit ku unë jam rritur të gjyshit e mi, kam... Së të lërë atë, jo? Publiku... unë mendoj bie klarinetës pa vajtur më tej, do ndjek intuitën time. E konfirmon? E konfirmoj. 500 euro! Filoj me 500 euro. Petrit i dashur, shumë i dashur Petrit. Për 500 euro, i bie ti klarinetës? Më vjen keq, nuk jam. Oh. He, publiku është gënyë. Po mirë, shiko, kemi edhe 9500 euro të tjera. Petrit, mund të shkosh në vendin tënd dhe vjen e dashura me numrin ty. Eja, eja. Shkëlqen e gjitha. Faleminderit. Ta marrë pasaportën? Okej. Mund të prezentoheni. Përshëndetje, unë jam Enkelejda Zeko, jam 43 vjeç dhe vi nga qyteti Gjirokastrës. Patriotja, patriotja, patriotja ime. Identiteti Enkelejdës. Të kujtoj pesë ndime. Unë kur e pash Enkelejdën dhe jo vetëm tani, po gjithmonë kam menduar dhe Enkelejda ka një fytyrë artisteje. Aha. Të jep një pozitivitet, të jep një kënaqësi kur e shef. Dhe mendoj, tani që të pëlqej filmat horror, nuk e mendoj. Një. Këndon këngë popullore pak e vështirë, sepse këngët nga Gjirokastra, se unë jam rritur në jug, edhe jam pak më me, si mund të them, më të egra në thojza, jo shumë të le... Arova më falë. Pse, që lidhe ka këngë të Petrit Lulos? Jo, janë shumë të bukra se unë atje jam rritur dhe i kam kënduar dhe vetë. Po që... Okay. Nuk më jep atë për shtypje. Trajnere boksi? Jo, se nuk besoj se ka kohë edhe me dash. Okay. I bie klarinetës? Jo, nuk e mendoj. Absolutisht jo. Ekspert e kafeje mund tjetë në shijimin e kafes. Kush do mund tjetë ekspert kafeje në Shqipëri, që e shion kafen. Bletritse, jo. Kërcen muzik latine,
edhe kjo mund tjetë, sepse dhe postura... Piktore? Jam mes piktore dhe kërcen muzikë latine. Sepse kur e pash në fillim dhe kur pash pikturat e lidha direkt me Enkeletën. Kërcen muzikë latine. Okej, okay, mund ta marr një ndim. Me tre të dhënat. Me tre të dhënat. Okej, okay. Enkeleta. Është një pasion që më pëlqen ta shijoj e vetme. Vajza ime ka emrin Esther. Ta kesh me jetë të gjatë. Faleminderit. Ta kesh me jetë. Po? Dhe gati 23 vite në televizion më kanë bërë që të kem shumë intuit për ekranin. E shi mua më qoj të i pëlqen filmat horror. Me këtë të fundit, po dhe piktore, sepse është diçka që e bën e vetme, me mendimin e parë, me dhënën e parë. Jo, latinja nuk mund të kërcehet vetëm. Por latinën duhet një tjetër. E vetme ku? Muzikë latine me kë, e vetme, me karrige? Po dhe ta shijoj e vetme kafen, mund ta pi dhe kafen vetëm. Shish. Se dhe kafja vetëm shijon. Derdi kafja ndërkohë, oh. Puna e si Lergi, ja ku është kafja jote. Faleminderit. Tovim kafe. Faleminderit. Mund ta shijosh. Faleminderit. Jepi pa sheqer, po? Gëzuar, po. Kushe një mirë kafën, jepi pa sheqer. Dhe dua dhe për shtypjen të ndër. Fantastika. Vjen nga Italia, është kafe që prodhohet në Itali. Dhe vjen ekskluzivisht. Çfarë vjen nga Italia? Është e vërtet. Tani, ku jemi me Enkeletën? Atëre, çike vështirë, se isha shumë e bindur për piktore, me thënë drejtën. Po. Isha jashtëzakonisht shumë e bindur. Po dhe eksperte kafe, filmat horror. Okej, okay, do shkoj me intuitën e parë piktore. Piktore. E konfirmon? E konfirmon. Okay. Publiku i lumtur, edhe ju kështu mendoni se këtu ka 4.000 euro. 4.000 euro për Enkeletën. Për piktoren ton, që do të na e thotë nëse është piktore apo jo. Nuk jam unë. Oh. Nuk është problemi te lekët, është problemi që doja të bëja një bona figura. Pa pritë se ke kohë për ta bërë figurën e mirë. Hey, Enkeleta, okay. Sa qef që nuk të gjeti se do jemi akoma bashkë. Dhe vjen e panjora me numrin 3. Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Ju lutem prezentoni. Quhem Mikena Hoxha, jam 22 vjeç dhe vi nga Tirana. Mikena. 22 vjeç. Kur e pash është shumë simpatike. Shumë. Dhe për muzikën latine është më pëlqen. Aha. Por mund të jetë dhe dikush tjetër. Mund të jetë dhe piktore. Bletrice jo, nuk e mendoj absolutisht. Ekspert e kafe jem jo, sepse është dhe e re në moshë për të mbase. Dhe kushdo mund të bëjt qëfar do. I bje klarinetës nuk e mendoj. Trajnjere boksi... Jo, është e re për moshën, mbase. Okej, okay, mund të trajnoj dhe moshë shumë të vogla. Këndon këngë popullore. Nuk e mendoj. I pëlqen filmat horror. Nuk e mendoj sepse vizualisht mendoj dikë tjetër. Aha.
Noi takim nga afra. Takim nga afra e kam menduar për dikë tjetër në fakt. Okay. Që të dhe të më vlej si takim. Okay. Mendoj se është piktore. E konfirmon? E konfirmon. E konfirmon. Piktore. 800 euro. Mikena, Mikena. I mban pak të lutem. Po, pa tjetër. Se, me qënë se the piktore, po. Shkoj pak të kjo qifti këtu. Po që i ka bërë pak flokët si të Mikenës? A thua tjetë autoportret? Bashkë me këtë qunin me kapete? Mikena, për 800 euro, i keni bërë ju këto piktura kaq të bukura? Po, un jam piktore. Yeah! 800 euro. Bravo, të lumshin duart. Mikena, më trego pak për këtë pasion të ndin. Atëherë, kam filluar që e vogël, nuk luaja me kukulla, gjithmonë pikturoja. Madje edhe në kopësht, kam fituar shpesh çmime, duke vazhduar edhe në shkollë, edhe në universitet. Dhe kështu që është një pasion që e ndjek edhe që tani. Ka hapur në një ekspozit? Po, kam hapur një ekspozit. Ha. Rezultoi shumë mirë, nuk prisja aq shumë njerëz dhe është ishte një shenjë që ta vazhdoja në vitet në vazhdim. Ke në një faqe në Instagram po, ku ti shohim si e ke? Miki.art. Miki.art. Po, aty marr dhe porosi online. Unë do ta ndjek patjetër sepse djali im ka talent pikturën dhe pikturon shumë bukur. Sa qef. Ne do ta ndjek gocën patjetër. Do ta ndjekim të gjithë tani, edhe të porosim edhe në pikturë aty, pse jo. Miki, do shjevi në fund bashkë, faleminderit dhe vjeni pa njëri me numrin 4. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Eta. Atëre, si quesh? Shaban Haxhelari, 22 vjeç nga Tirana. Ok, nga Tirana, 22 vjeç Shabani. Kërcen muzikë latine, base jo. Letritës, mendoj që mund tjetë. Ekspert kafeje, mund tjetë, mund bëj kafen, pa tjetër. I bie klarinetës, pak si vështirë, tiron si... Ok. Trajner boksi, nuk mendoj. Mendoj që deri diku ka një konstrukt që mund tjetë qik me i frikshëm që thash nuk dhe shfizoj. Okay. Këndon këngë populore. Nuk mendoj se mendoj për dikë tjetër të ashi që nuk gjeta një identitet të njëshi. Okay. Dhe shë filmat horror. Jam tek Bletritës. Bletritës. Mund të shfizoj ndimën nga afër? Pa tjetër. Bëjmë takimin nga afër. Ja ku na tregon duart Shabani. Shabani, afrom pak të lutem. Ah, bravo. Mund ta kem pickuar çik bletët. Ha, që janë këto shenja? A thua të jenë pickimet e bletëve? Edhe mund të jenë. Edhe mund të jenë. Kthehemi. Kthehemi në vendin tonë. Alba, impresioni që të dham, Shabani nga afër? Tashi, unë isha në Bletritës dhe jam në Bletritës dhe atë do konfirmoj, por duart ashtu mund të bëhen edhe nga ekspresi. I ka fes? Mund të bëhen në moment që ofse bën shumë, por që unë do të them Bletritës. Se qërë të pizkon? Jo, nuk pizkon. Të eksperti ka fes, qëfar të pizkon? Base nga fushia e... Lugës quhet, se mbaj mend tani. Okay. Por jam Bletritës. Dhe konfirmon Bletritës. 200 euro. Pak nga pak bëhen 1000 euro. Për 1000 euro, Shaban, pasi të dëgjosh muzikën, je ti Bletritësi po apo jo? Yes,
Shabani konfirmon dhe shohim fotot e Shabanit. Ja, ku është foto e Shabanit me bletet. Shaban, ti na e ke sillë këtë mjaltin? Po. Mund ta ham ne? Për ju është. Faleminderit. Mund të shkosh si dashur dorësimi në fund dhe vjeni banjori me numrin 5. Përshëndetje, mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Përshëndetje, unë jam Mario Buci, jam 45 vjeç dhe vim nga Saranda. Saranda, Mario Buci nga Saranda. Tashi. Nga Saranda mund ta kërcej dhe muzikën latine se plazhi të bë vetë të jep çik adrenalin për çik. Por që unë kure pasht në fillim, mendova që është Ranier Boxi dhe kam përshtypje se e kam parë diku në për televizionin, në për intervista ambase dhe mendoj se është Ranier Boxi. Në një nga ndima do, këtë dy të tjera. Mu komplikua shumë situata, kështu do t'a lëdhe pak ndima. Je sigurt? Jam e sigur. Dhe atëre që farë do konfirmosh? Trajnjer boxi. E konfirmosh? E konfirmosh. Së shenjë një mirë. Nuk e di, janë 1.000 euro. 2.000. Ose 1.000. Për 2.000 euro, Mario! Puh, jeti trajnjeri boxit apo jo? Vjen keq, nuk jam. Atëre kërcen muzikë latine. Ç'të thash? Më the, po ku t'ja the? S'ka problem, ke 1.000 euro. Kthehet Mario në vendin e tij dhe vjen banjora me numrin 6. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Ju lutem prezentoni. Përshëndetje, jam Griselda Trollari, 19 vjeç dhe vim nga Pogradece. Nga Pogradece. Atëre. Nëse e shoh në postur, mendoj që mund të kërcej dhe muzikë latine. Aha. Një variant. Se dhe nga pasë nga ata. Mënyra se si erdhi. Mënyra se si erdhi. Ekspert e kafeje e përjashtoj. I bie klarinetës nuk besoj. Mund të jetë edhe trajner e boksi, por është kamufluar kështu. Se tani çfarë nuk presa. Në këtë kohë. Këndon këngë popullore. Edhe mundet. Filmat horror nuk besoj sepse ja kam lënë dikujt tjetër. Kujt ja ke lënë? Numrit 7. Numri 7, ti ke lënë që pëlqen filmat horror. Shumë mendoj. Se si të duket nga fytyra si një personazh? Ja, më duket në fakt numri 7 më duket të gjitha ato gjërat që janë aty. Të gjitha. Të gjitha, është i vetmi që mua më duket që mund t'i bëj të gjitha. Domethënë mund të kërcej muzikë latine, mund të jetë ekspert kafeje, mund t'i bjerë klarinetës. Po. Mund t'i jetë trajner boksi. Po. Mund të këndoj këngë popullore dhe i pëlqej filmat horror. Po. Pra 7 i bën të gjitha. I bën të gjitha. Po dhe tund kokën që i bën të gjitha. Po, do t'i bëj të gjitha. Më ndihmoj. Shiko, ndaj pak, ndaj pak. Thot që t'kan mbetur, ha? Ke 6, ti ke gjetur. T'kan mbetur, besoj. Për shembull, ku je? Si ndanti? Si do t'i ndaje? Për shembull, numri 1 mund t'i vendos këngën popullore. Numri 1 këndon këngë popullore. Numri 2 Enkeleta. Mund të pëlqej dhe filmat horror. Okej. Numri 5. Numri 5 tani i bie që këndon këngë popullore nëse goca nuk është që kërcen muzikë. Atëre vajza? Do merja një ndihmë me të dhëna te vajza. Me tre të dhëna. Po. Ndimën tënde. Përqendro shikimin tek tjetri dhe ndish ritmin. Preferoj të udhëtoj shumë, gjithashtu të lexoj libra jashtëkollor. Perfekt. Muzikë latine do të shikosh tjetër, përqendrohesh dhe ndjekësh ritmin se muzika latine është e gjitha ndjesi, mendoj unë. Se unë kam qejf e kërcej, jo perfekt.
Nuk e kërcen muzikën latine? E kërcej, kam shumë qef, e kërcej, se ndjej dhe shijoj, po duhet bjek tjetëri, kështu që kërcen muzikë latine. €2500, shkuam në €3500. Unë nuk e di kërcej muzikë latine apo jo, po mund ta provoj me Griseldën së pari, dhe pastaj provojmë edhe bashkë. Okej. Atëherë, më bëni gati një muzikë të bukur latine dhe do të kemi pak publicitet për këtë. Ja ku jemi rikthyer. Jemi me Albën, e cila mban 2500 dhe e papritur, por ka edhe 1000 të tjera, €3500. Ndërkohë un jam me Griseldën. Gati. Jo. Nuk je ti? Jo. Nuk është. Do doja shumë. Vjen keq. Ja, okay. Ç'na bëre? Po shiko, prap t'i kërcejnë një farë mënyrë. Po pra, mund të kthesh në vëndin tënë dhe mirë pres të banjorin me numri 7. Ju lutem prezentoni. Quhem Ergjit Subashi, 23 vjeç, vi nga Tirana. Ergjiti me një sukses të pavarë tek publiku. Po thashun i bën të gjitha, kështu që. Ergjiti mund të kërcej muzikë latine? Ja, absolutisht. Unë thashë ai bën të gjitha, po ekspert kafeje? Edhe mund të jetë, edhe mund të jetë. I bie klarinetës? Patjetër që mund t'i bie. Trajner boksi? Nuk e mendoj, edhe pse fizikun absolutisht që e ka dhe mund t'i bëj. Shikon, t'i gjërat. Vajzat të dha një indikacion dhe tha, për qëndrim, shikimin tek tjetri, ndiq ritmin. Okej. U përqendrova më shumë te muzika latine, nuk e di pse. Atëre kjo është. Po, isha ekspert. Në fillim. Po. E kupton, përqendrova shikimin tek tjetri. Okej, okay, atëre Gidi mund t'i bjeri klarinetës, mund t'jetë ekspert kafeje. Pëlqejnë filmat horror. Nuk jam të trajner boksi. Ke dhe një ndim të fundit, ke dhe një takim nga afër, ke edhe një ndim me tretë dhënat, kështu që mund të shfrytëzosh një prej tyre. Ose takon nga afër, ose kemi tretë dhënat. Tretë dhënat. Më kanë thënë që kam një zë radiofonik, që ta çosh deri në fund punën dhe të kontrollosh mirë frymarrin. Kam tre mace. Ka tre mace. Dhe i kanë thënë që ka një zë radiofonik normal që kam. Atëherë i bie klarinetës se duhet të kontrolloj frymën në momentin pra, që ta çosh deri në fund. Duhet i bie. Me sukses duhet kontrollosh frymarrjen. Frymarrjen, po. Kështu që i bie klarinetës. Dhe konfirmoj Kidi i bie klarinetës. 300 euro. Për 300 euro. Mr. Elgit. Tja u sjellë klarinetën, vaj pak të bëte. Hajde, na që ditë pak. Urdroni pas muzikës, muzikë! Ardit, asë nuk kam lidhje fare. Mos... Fare. Po fare. Po mirë, po ta marë. Mund të kthesh në vendin tënd. Dhe presë të panjorin me numrin 8. Mirë se vjen,
Gjitha. Ju lutem prezentoni. Quhem Edlir Meta, jam 22 vjeç dhe vim nga Tirana. Edliri 22 vjeç. Këta kemi nga afër, nuk e dim nëse do duhet ta shfrytëzoje. Po do ta shfrytëzoj. Po, të shohim duart e Edlirit. Duken të kuruara. Box nuk besoj, po ajo s'ka nevoj për të dëmtuar dora, sepse është doreza. Po. Si të duket e t'liri këshu nga afër? Ka ullur dhe syt, i ka thënë nusja mos ingri syt. A shi vogël për nusë. Je i fejuar mo? Ja. Ja. Nga beqar. Qëfar thot publiku për e t'lirin? Filmat eror besoj Shef Gidi tani, se ja dhash që në fidhim, po e ktheva nuk e di pse. Kurse... Mu t'ikim pse dhe vëmë në sikret. Po shkojmë. Dëkoj që me ndoj. Shikom. Dhe të përqëndrojmë pak? Pa. Të të kthej në realitet? Në orienton se pse dhe emocionit bëjnë të vetën, këshu që... Gidi tha... që ta qosh deri në fund, pra të gjënë me sukses, kontrolon frymarrjen, se të merret fryma, duke bërë çfarë, në qoftë se nuk i bie klarinetës. Base kërcent muzikë latine, sepse besoj për box të marrë frymarrjen, se vendje, maksimumi dy hapa mund të hedhësh. Muzika latine ka shumë ritëm, shumë gjallëri, dhe kështu që mund të kërcej muzikë latine. Vajza, mendoj, është tek boksi, në bas të edicjes së dha. Exakt. Sepse zakonisht, o i bjet në kok, ose është o njëra o tjetra. Po. Dhe kur thësht o njëra o tjetra, pra, o do ishte... Atëre, djali, mendoj, mund të pëlqej filmat horror. Tani kanë betur 4. O është ekspert kafeje, o i bje klarinetës, ose këndon këngë populore, ose përqen filmat horror. Mendoj filmat horror, nuk jam e bindur, po e mendoj sepse kisha disa intuita që nuk i ndoqa, disa i ndoqa dhe më rezultuan nga bindë dhe prandaj ndrova rrugë, por që mendoj që mund t'i pëlqejnë filmat horror. Filmat horror, mendoj. E konfirmon? E konfirmon. Që të bëjt? Kanë betur 700 euro. Tani, Edlir, unë dhe bëjnë dryshe. Në që t'japim pak bukurit o e stonë. Atëhere, konfirmojmë numërin 6. Griselda, cili është identitet të ytë? Unë jam një trajnjere boksi, gjithashtu dhe një boksirë profesionista. Ta është që e kamufluar. Shojmë foton e Griseldës. Ja, kur është Griselda? Griselda, po që ne ti me boksi? Kam rrëndës 6 vite që mërë. Pastaj kalova në profesionistën, pastaj po e ushtroj profesionin tim edhe në fëmijë, gjithashtu edhe më shumë se mosha ime, në gramë të mëdhaja. Ka edhe gra boksiere? Po. Bravo. Dhe në Pogradec duhet kemi kujdes kur të vim. Jo, e bëj në Tiranë. E bëj në Tiranë. A mendova se mos në Pogradec. Tek Palestra Arenës. A tek Palestra Arenës. Dhe aty jep mësime. Po. Fantastike. Vazhdojmë me numrin 5. Qëfar ishte numri 5, Mario? Mendova, tani i bie që t'i bie klarinetës, gjithse si unë e lidhë me muzikën, me artin, me diçka, sepse ashtu ma dha përshtypje. Mario, je i lidhur me artin? Jo. Po? Jo. Po cili është identitet ty? Ekspert kafeje. Ekspert kafeje, Mario! Atere i bie do i kem shkuar të kamë dhe kam parë. Vazhdojmë
numri 7. Gidi. Cili është identiteti ti tani? Tani un mendoj që ai kërcen muzikë latine dhe shiko, meqense ti the që kërcen. Dhe besoj që kërcen shumë. Shiko, meqense ti the që kërcen muzikë latine. Jo, nuk jam ekspert. Po një çik. Okej, okay, ashtu po, patjetër. Mund të bësh një kërcim me Gidi në qoftë? Po, patjetër. Me Gidi ja këtu të shohim pak. Urdhëro. Pak muzikë, ju lutem. E petë të gjitha i bënd të gjitha. Bash, a thash i bënd të gjitha. Po, pra po. Pak të mos bëj bruta figura. Këthet e të liri. Për e të lirin ke thënë që i pëlqenë filmat horror. Pa. Atëherë, me numrin 1, ti nuk e ke parë ndo njëherë, numrin 1? Që këndon, pa tjetër. Kishte figurë artisti dhe unë, pra ndaj thash i bje klarinetës. Se në base nuk e kisha shumë fytyrë të parë dhe e lidha direkt me muzikën absolutisht. Me muzikën popullore. Me muzikën popullore. A ishte i famshmi Petrit Vulkani, këngëtari muzikës popullore nga Elbasani. Petrit, me si presim që të na këndosh një këngë. Bukur, kam betur numri 2 dhe numri 8. Pra, ose Enkeleda i bie klarinetës dhe Edliri pëlqen filmat horror si shte ti, ose Edliri i bie klarinetës dhe Enkeleda... Atere nuk fitova asgjë. Nuk nga ka ndodhë në një. Se, pra, të erda do përja në amin. Po, pra. Atere, këtu janë 700 euro, mban pak? Po. Ja ta provoj. Nëse Enkeleda do t'i bjerë klarinetës, ti fiton 700 euro. Në të kundër, hajde, na i qaj një qik klarinetën. Nuk jam unë. Mos. Të hiki më mirë. Jo, t'ja qojmë Edlirit. Edlir, pra e t'ja i që i bjerë klarinetës? Ta provojmë. Dhe ishte pikërisht kjo melodi fix për ty, që u gjitha para. Ti më thënë ç'na gjeti. Faleminderit. Mund ta vendosim. Okej. Okay. E, nuk në kështë ndodhur në një herë që të gjithi me zero para shtani dhe, nuk futet asë personajë misterios fare. Unë do gjeja dhe atë. Ti do gjeja dhe atë? Po. Po, shiko, unë propozoj që të digjojmë Petrit Vulkanin. Ajde. Dhe sigurisht personajin misterios nuk do të zbulojmë, sepse s'ka problem. Nuk ka nevoj. Mendova se do gjeja dhe atë. Po nuk gjete klasë të tjetë. Dhe ftoj të dy personajin të që Alba ka gjetur. Dhe është momenti që të shijojmë dhe Petrit Vulkanin.
me potpuri këngës të Elbasanit. Elbasani do më marrin telefon sa të dal. Do bëj për 2 lek. A ishte shumë kënaqësi, pavarësisht çdo gjëje, nga shtëpia shumë e thjeshtë, un intuitën e kam, por këtu emocionit të përfshin. Erdha me ide që mos bëja bruto figura atë bëra. Nuk po bëra fare. Po bëra me lehtë. E bërë edhe ishte një kënaqësi dhe është një kujtim shumë i bukur. Çiko, e bërë dhe bërë një figurë shumë të bukur se ishte shumë simpatik. Në rast, faleminderit. Keni një numër telefoni, nëse shihni, na shkruani. Është ky numri i telefonit ku ju do të na kontaktoni për të ardhur për të qenë një nga 8 panjorët ose për të qenë një nga konkurrentët. Mos u friksoni, nuk do të thotë që të gjithë nuk do të gjeni, por në fund të ditës bëm pak qef, having fun, thotë. Absolutisht. Okej. Okay. Ishte një kënaqësi shumë e madhe. Mrekulli. Na shkruani tek numri telefonit, ne ju presim. Ju uroj të diel të mbar. Mirupafshim, javën që vjen.